Një tjetër konotacion, po. Po, do vi i momenti që ato do flasin. Sigurisht, a e morëm e kemë linje direkte e sonte babajnë në e Mërselit, pas insistimit tim, edhe mendimin e ju me pak, sonte e kemë, dhe më thonë, live në emision, po me Skype, sigurisht se a i nuk kam mund të qenë prezent. Besoj regjia e ka goti veç. Përshëndetje pasa Shaban, faleminderit shumë që pranuve intervistën edhe ngushëllime për Liridurën. Faleminderit juve sa drejt, unë kam respekt për kanalin e juve edhe ju pranoj për intervistën, sepse që dy ditë s'kum dhonë askun. Unë faleminderit shumë që na pranuve sonte mësafir bashkë me mua është gazetarja e njohur në Sinë Kosovë dhe Shqipëri me zemër të hapur, Evi Sameti, por edhe avokati ju një ndërum Skender Musa. Edhe ishmi të diskutu lidhe mbi vrasjen mizurët të Liriduna Ametaj, që tashmë për dyshuët edhe djali ju. Masi e pas edhe avokatë aty, unë ja qaron zhvillu hetime, qaron drejtësit edhe hetime të ato që shumë atë mirë, amo si ma së dojnë promota u rëshime gjatë të timëll. Nuk dë gjumë në njerë, më falë edhe njerë, që ka të ishte me thonë? Ka dhe pista të preja të timëll, që kështu se unë dukë më folë për hetime. Po, kemi posë, dhe me thonë, intervista tjera, dhe me thonë, realisht që i kemi pone për mediat Kosovë, që po qarkullojnë lojmi që dhe me thonë, jo, në e Mursili ka qenë heterogen, jo, ka mujme qenë gej, jo, kështu dhe me thonë, kanë edhe kësi dyshime, qëka kishe me i thonë gjitha tyre që? Garantoj që kur s'ka me, s'ka kanë thonë medjat, vetëm spekulime, nga kanë të rëndit më shumë se vdekja. A e njëri milajmë zekën, sepse njëri ndër ata që ka hedhë dyshime është edhe gazetori edhe miku e Milajm Zeka. Unë e thash Milajm Zeka në njëtë që është nga vitin 1997, sepse Milajm Zeka shqit ke biljetat të aeroplanit për jatit Beogradit. Po? Edhe unë e pa të abdirë një biljet për Milajimit. Pasë isha kërëtori të qatës kulturë artistika atë në qytetë, i mbajti kontaktet edhe mi i patru dhe vidje incizime atë një asësore vë gjallë mi shi. E aty jëmë njëtë me Milajm Zekën, mirë po e po ta një krisjet vogël, sepse unë i patarë organizu 6 autobus për mbajshin protesta për situatën Kosovë për Stokholm, ndërsa ajna i bëj këtë dy autobus, na shkërshim 6 ajte këtë dy. Po pëse je prejkë me... Pas në qarje... Pëse je prejkë me... Një u njëftu për me Naimin prap, edhe një mbromim në të rëgën Naimi thëtë Milajm Zekën më ka kontaktu edhe më tha kuj Begjet Pacullit, Zotit Begjet, që e kom një skandal për ty, odoj nëse mi jep 100.000 euro nuk e publikoj, nëse s'mi jep dhe ta publikoj. Kur ka ndodhë kja? Edhe na i një nërvokës të Kipër i ka thonë shpordhën nga këtu se qka të kishë publikoj se 100.000 euro s'ki i murë për. E kur ka ndodhë kja? Ka ndodhë 2019. Dhe kjo është akuzë e ronë, po unë e kam mekë për vejti pa që Milajimi s'kisha dosh me të full, po. Qka kiti qka tjetër? Jo, kjo është realitet, unë... Po... Maron ka qenë kur e përdojë emnin e viktimës, këm posë biseda private, i këm thonë në Naimit i vje era, që shumë në të kalendu, përshkak se ka mujtë
me ndiku në mardhon, në ftofje të mardhonjes mes burrit dhe gruas. Po çka ki sot sot ka kina a ka diçka të re, domethënë realisht a ke kontaktuar me Naimin, a ke pas mundësi me bisedu me ta, me vizitu me poa? Sot ato si pas fjallëve tina që i kumëmur, Naimi asë nuk ka pagu 30.000 euro, asë nuk ka bje armë, asë nuk e ka ditë për vrasën atë natë. Dhe me thonë, Naimi, kështu të ka thonë ke kontaktu sët me tati? Po. Për diçka tjetër, dhe me thonë, a ke pas Naimi kërsnim prej dikuj, ose kështu diçka, dhe me thonë, që ju kam bo familjes ju? Po për fatë kësë sonë të ka ura 17, më kanë orë dy njerës në dërë, edhe më kanë thonë që je në ki gjaku në bërës, mos dilë mos e në ki gjaku në bërës, unë e po ta reagova se i thashu se si ka kuptoni, ose i një kalu një lojë në dy firë, se ju në media po thoni që ja kena lonë drejtësisë, kurse mu pëm vini të dera. Po i thashu, ju në media po thoni ja kena lonë drejtësisë, ama pas media pëm vini të dera, une nuk kom ku me hikë, kur dollet më vretë, s'ka ku me bonë. Po, a i kontaktu të policinë ju pas të rastit? Po, nërmanë se duhet... Policinë duhet për zdo... Imtin të vogër, më kanë thonë, në lajmru dhe lajmruva dhe të mëse... E ku këtë lajmë? Këtëj me këtë... Po? Këtë lajmë e kanë morë dhe dy familje tjera. Po, a, dhe familja e... Kanon... Ti bëjmë një pyetje? Zotë Shaban, përshëndetje. Përshëndetje. Doja të bëja një pyetje në lidhje me këtë situatë rënd që ka ndodhur. Kush ishte personi që ju kërcënoi? Nuk jam kanë në tjaj. Kush ishte per... Po thotë, kush ishte personi që... Ajnje? Ajnje një atë personi që ju ka kërcënu juve. Jo, jo, ajnë s'na ka kërcënu... Ato ka quë e prindi. Në e ka përcijën thjallë, kështë në vetë zekta. Kush? Dhe dërvishi. Kush janë këta? Zotë Shaban, kush janë këta? Në e ka nërë dy persona që i ka quë, familjarët i kanë quë, nuk ka nërë dhe ata në prind veti. E kuptoj, po kush nga familjet? Për kë familje ke fjallën? Kush janë këta persona? Që lidhje kanë me ju? Familia Liridonës, po, dika që... Familia Liridonës, thua, po, të një... Po, të janë ta fërëm të familjes Liridonës, po. A ta folën e emër të familjes Liridonës, por ti, një këta persona? Une nuk e një për fatë kesh, nuk e një. Po, dhe në emëra, në imbe emëra. Se kushdo mund të vidhe, mund të kërcënojnë në emër të familjes Ademaj, por... Një onë i thua Gjavit Zekta, e se e kësa një mësafira e njofti. Gjavit Zekta. Po? Edhe tjetëri e thire dërvishë i rrëtaj. Dhe qëfar lidhje kanë këto me familjen Ademaj? Urna? Qëfar lidhje kanë me familjen Ademaj, me familjen e Liridonës, qëfar lidhje kanë? Jënë tafërm, tafërm. Oke, qartë. A mo ata e të me kanë përcjet mësakës e në familjës Ademaj. Nuk kanë orë me kërstu, për e kanë përcjet mësakës. Këthejme shkurtimisht edhe njerë tek kontakti ju me Naim Mursilin. Si e keni pos kontakte sëtë me Naimin, në përmjet telefonit apo kështu fizikisht, basi Shaban? Me Naimin, une nuk më banu një banes me Naimin. Ja, me Naim Mursilin, djallin tanë, për thamë, si e pote sëtë kontaktin, si kontaktuve me ta sëtë? Se më thaë që ke kontaktu ma erë, ke kontaktu fizikisht me ta je po, apo kështu në përmjet telefonit? Fizikisht. Po, e? Aktualisht, Naimi pëmbohet në burgën e sigurisë lartë, apo? Urna? Aktualisht, Naimi gjendet në burgën e sigurisë lartë, apo? Po, në dëzë, po. Në dëzë.
Avokata ki diçka me me pyet Basin Shaban? Se ai kanë ngrit dyshime, domethën realisht me ato që janë thonë, domethën që mund të jetë një skandal apo kështu seksual heterogen? Jo, në Sarova, që unë pikrisht ato akum përjashtu, kërëm më thonë që këto elemente nuk ekzistojnë në rastin konkret. Nuk e di ka e ka marrë dhe se ka kesh kuptu, se kom qenë shumë i qartë. Asnjëherë nuk e kom përzi skandalin seksual. Pa marrë për asysh, këto pasi kom marrë Kosovë, kom dëgju këto fjallë që u bisedu sa të natë në emision. Në opinion super me më fare këtë temë. Po, po. Këtë që është. Basi Shaban, edhe dishtë alë një pyti shkurtimisht për fund. Kur në? A ka pos në presjen për i dikuj në imi, ose kështu diçka, ka bisedu me dikën që ju familja keni ditë që ka qenë të nkuën në presjen, sepse edhe nëse nuk keni jetu me ta, realisht djali do të kërkone presjen, ose halë të malë, normalisht ja thëtë bobës. Jo, në zdu me indëtoj e veç Naimi kish mesoze dhe video dhe ka pos presion shumë malë. Pre kuj? Po tash mas mirë të e pytin ato. A ki e veç diçka? Jo, unë zotë Shaban më dëgjon? Pa. Po. Për para se ju të futeshit në lidhje, unë e sjarova dhe çështje në 2019-ës, ku ndoshta shkish kuptuar edhe për shkak të asaj që ju po kaloni, por edhe ne nuk e kemi... Zotë Sadre. Po. Zotë Sadre. Po. Bo ma ti pitin të nuk e ndëgjoj fare. Po, aha. Atër, Zotë Shaban, më dëgjon tani? Po. Atëherë, pak për para se të lidheshim bashkë, sqarova dhe situatën e Gjermanisë, ndoshta për shkak të presionit tuaj, por edhe ne nuk i kemi pasur të lehtë. Fjala ikja në Gjermani nuk ka lidhje me zhdukjen pa gjurmë. Ju keni qenë dhe unë kam prova dhe fakte që bashortja juaj ka qenë së bashku me djalin, edhe Liridona, pra Naimi dije se ku ka qenë në Gjermani, po ka ikur nga Suedia për të jetuar në 2019-ën. Besoj se kemi sjaruar këtë pikë. Po. Po, Basin Shaban? Po, më të që tha lidhje me zhdukjen. Jo, jo. Po, tha, e sharej situatën që nuk ka pos lidhje me zhdukjen, realisht, të më thonë, por e ka përmen si tem, të më thonë, ka ikur është zhdukur. Jo në aspektin e zhdukjen, si një pos... Parim dhe, sa vrese, e ka duhet të ndërprejt. Okej, faleminderit edhe ju. Faleminderit. Faleminderit.